privilegjimin e bizneseve. Po, ky ligj do të privilegjojë biznese. Dhe e dini cilat janë bizneset që do privilegjojë ky ligj? Janë pikërisht ato biznese që zbatojnë ligjin, janë ato biznese që janë korrekt, janë ato biznese tek të cilat nuk ka rëndësi të shkohet sepse kanë një historik korrektese me institucionet publike. Dhe do t'i përqendrojmë atë të gjitha ato burime njerëzore që kemi, aty ku ka më shumë nevojë, aty ku ka më shumë risk për shëndetin, për sigurinë në punë, për mirëqenien e qytetarëve dhe për të mirën e të gjithë nesh. Pse a keni është një statistikë, zonja ministre nga Banka Botërore, se sa e sigurt është klima e bizneset në Shqipëri, meqense ju tha që do ta përmirësoj ligje. Për shembull, kur është hartuar ky ligj, në vitin e parë mandatit Partisë Demokratike, Shqipëria ka qenë në 10 vendet më reformuese në botë. Si është sot Shqipëria nga dhënat e Bankës Botërore për klimën e bizneset në Shqipëri? Atëherë, Banka Botërore fatkeqësisht prej 3 vitesh nuk nxjerr më një indikator për doing business për shkak të problematikave të ndryshme që ka pasur vetë Banka Botërore. Megjithatë, un mund të them që nëse klima e biznesit në Shqipëri do të kategorizohet në dy ndarje, pra në marrëdhënien që ka shteti me institucionet në dhënien e shërbimeve, ne jemi një ndër vendet ku rankimet të ndryshme ndërkombëtare na rankojnë mbi në vendet e para për ofrimin e shërbimeve. Për sa i përket çfarë rankimesh keni përdorur, lutem? Kemi rankimet e Shqipërisë digjitale, tani mund t'ua sjell, nuk i kam këtu përpara, por mund t'ua vëmë në dispozicion komisionit tuaj. Patjetër, me shkrim nëse do keni. Ofrimit të shërbimeve. Ne jemi një ndër vendet e vetme ku pjesa më e madhe dërmuese e shërbimeve ofrohet online. Për sa i përket inspektimeve, sepse dua t'i shkoj pyetjeve që u bën, pasi fatkeqësisht më duhet që të shkoj në komisionin e veprimtarëve prodhuese, po sigurisht zoti Ajdari do të qëndroj këtu të përgjigjet çdo lloj pyetje që juve mund të keni. U diskutua pse është i nevojshëm dhe si do të garantoj ky projekt ligj që rekrutimet do të jenë apo nuk do të jenë të paanshme. Projekt ligji pikërisht përcakton qartësisht se si do të jenë mënyrat e rekrutimit dhe sigurisht që projekt ligji do të vijojë të zbatohet në bazë të disa vendimeve të Këshillit të Ministrave. Ne jemi duke punuar paralelisht me vendimet e Këshillit të Ministrave, të cilat do të jenë minimalisht 12, të cilat do të rregullojnë të gjithë proceset e parashikuara në këtë projekt ligj. Garantimi i komisioneve, të cilat do të jenë të qëndërzuara pranë inspektoratit qendror, ku do të kenë disa kritere dhe standarde të specifikuara, do të krijoj një garanci që do të ketë një standard për gjithë inspektorët. Nga ana tjetër, sipas projekt ligjit, neve do të kemi komisionet e rritjes në karrierë, pra gjithë procesi i rritjes në karrierë do të jetë i bazuar në këtë projekt ligj dhe inspektorët do të mund të rriten në karrierë si përgjegjësa apo si kryeinspektor dhe nuk do të merren nga asgjëja, do të bëhen përgjegjësa apo do të bëhen kryeinspektor. Kjo garanton që të gjithë nivelet, nga niveli inspektorit deri në nivelin drejtues, do të jenë specialist të fushës dhe do të jenë të trajnuar për këtë fushë dhe nuk do të merren, siç thash, nga rruga. Nga ana tjetër, inspektoriati qendror do të ketë një rol kryesor në komisionet disiplinore. Pra dhe komisionet disiplinore do të kryhen nga inspektorati qendror, sigurisht me një përbërje të komisionit nga disa institucione. Kjo do të garantojë që në rast se do të shohim që ka shkelje, do të ketë ankesa, do të ketë raste të përsëritura të gjobave të vendosura pa të drejtë, atëherë nuk do të jetë më institucioni që i ka në list pages këto punonjës që do të gjykojë mbi mbarvajtjen dhe ecurinë e punës së tyre, po do të jetë një komision i përbërë dhe i paanshëm, i cili do të gjykojë mbi ato inspektor që mund të bëjnë shkelje, ato inspektor që mund të jenë abuzues, ato inspektor që mund të vënë gjoba me pa të drejtë. Për sa i përket sistemit të gjobave dhe ankimimit të gjobave, është shumë e rëndësishme që të kemi një ndarje të qartë ndërmjet institucionit që vendos gjoba dhe institucionit që merr në shqyrtim ankimimin e gjobave, me qëllim që të rritet besueshmëria tek ky proces dhe të jetë sa më i paanshëm. Nuk do të ketë pjesëmarrës në komision nga vetë biznesi, por zëri biznesit sigurisht që do të dëgjohet dhe do të ketë pjesëmarrës në komision
përfaqësues nga dhomat e biznesit, të cilët pa diskutim do të mbrojnë interesin e biznesit në këtë drejtim. Unë besoj, përsa i përket databazës dhe se si do të ndikoj kjo databazë, neve thamë që do të kryojmë një databazë ku se cili për bizneseve do ketë profilin e vetë specifik dhe sistemi cili funksionon aktualisht pranë inspektoratit qendror, do të mbaj të gjithë të dhënat e biznesit dhe gjithë historikun e biznesit me qëllim që çdo inspektim që kryhet pra biznesit të jetë i autorizuar, çdo inspektim që kryhet të jetë i dokumentuar dhe penaliteti të jetë i dokumentuar. Nga tjetër, ky sistem i ri që do të krijohet, do të bëjë të mundur që të mos ketë mbivendosje të inspektimeve. Pra, bordit të cilët ju referuan disa prej antarëve të komisionit, është rëndësishëm me qëllim mirë koordinimin e inspektimeve, pasi institucionet të ndryshme kanë praktika inspektuese të ndryshme. Ky projekt ligj i hap rrugën reformimit të inspektorateve, duke bashkuar inspektoratet të ndryshme që operojnë në një fushë. Dhe konkretisht, në fushën e shëndetësisë, ne kemi 4 inspektorate dhe të kujdesit shëndetësor, kemi 4 shoqëror, kemi 4 inspektorate që do të bashkohen, supozohet se do të bashkohen në një të vetëm. Struktura do të jetë përgjegjëse për inspektimin në fushën e shëndetësisë dhe do të jetë përgjegjëse për kontrollin dhe respektimin e kërkesave të ligjore të shëndetit publik, për mbrojtjen nga rrezatimi jonizues dhe jo jonizues, për kontrollin cilësor të barnave dhe pajisjeve mjekësore dhe të shërbimeve të kujdesit shoqëror. Situatat, strukturat aktuale janë ISSH-ja, ZMR-ja, AKBPM-ja dhe DISSH-ja. Struktura përgjegjëse për inspektimin në fushën e shëndetësisë do jetë një vetme. Kjo strukturë do të ofrojë një pikë kontakti të vetme për të gjitha çështjet e inspektimit dhe kontrollit në sektorin e shëndetësisë dhe të kujdesit shëndetësor, duke bërë më të lehtë për publikun dhe operatorët të kuptojnë detyrimet e tyre pra për rritjen e transparencës dhe të ndjekin rregullat. Pasi duke i pasur të qarta detyrimet, do të ndjekin rregullat. Ky riorganizim bazohet në shembuj të vendeve të tjera, si për shembull Kroacia apo Slovenia, dhe synon një efikasitet operacional, menaxhim të uniformizuar, optimizim të burimeve dhe forcim të mekanizmave të kontrollit. Ne kemi vendosur në projekt ligj, dhe kjo nuk mund të bëhej pa ligj, që këshillimi do të jetë instrumenti kryesor i kundravajtjes administrative. Nuk mund ta bësh pa ndryshime ligjore, pasi nëse ligji parashikon që për një kundravajtje duhet ketë gjob, atëherë inspektori nuk mund të shkojë me qasje këshilluese dhe të mos vejë penalitet, pasi do të ishte duke shkelur ligjin nëse nuk do ta bënte këtë. Pra është e rëndësishme që ne vetë kemi ndryshime ligjore me qëllim këtë. Një rast shumë i mirë në fakt është një inspektorat që ju e keni nën komisionin tuaj, inspektorati punës, i cili në ligjin e vet e ka të parashikuar që kundravajtja kryesore administrative, pra dënimi kryesor administrativ është rekomandimi. Inspektorati punës aktualisht shkon në biznes, lë njësë rekomandimesh, lë afate për zbatimin e rekomandimeve dhe vendos penalitet vetëm nëse dhe mbas afatit këto rekomandime nuk respektohen. Kjo është një praktik që tani e tutje do të respektohet nga të gjithë inspektoratet dhe për këtë kishtë nevoj për ndryshime ligjore. Dhe shumë të tjera, mua si që tash më vjen keq pasi ka në orën 11 kam Komisionin e Veprimtarive Prodhuese po për këtë projekt ligj, po kishte shumë pyetje edhe për kryeinspektorin, të cilit unë dhe kaloj fjalën dhe uroj duke kërkuar ndjes, kërkoj leje që të largohen. Nëse ka ndonjë pyetje tjetër për ministren përpara se të largohet tek po, po zonja Voksha. Kush është urgjenca?